ne do të rikujtojmë për teleshikuesit ton, për gjithë shqiptarët kudo në botë që jetojnë, këtë rrëfim ekskluziv të dhënë për mediat suedeze të Vjollca Berishës. Është një rrëfim i jashtëzakonshëm, një rrëfim i shpjeguar nga një njeri që ka përjetu këtë ngjarje, një rrëfim që fletë se si forcat serbe i kishin fut të gjithantarët në një vend, në një dyqan, pastaj kishin fillu të hudhin bomba, të pushkatojnë ata, por ajo që është për të shokuar nga krejt kjo rrëfim është se forcat serbe i kishin ngarku trupat për t'i qu dhe për t'i varros në një vend dhe në mesin e këtyre të vrarve, në mesin e këtyre kofomave, kanë qenë edhe Vjollca së bashku me kunatën e vetë, me shyhreten, por edhe Gramozi që në atë kohë ishte vetëm 6 vjeqë. Mërkurën në 24 mars, surmi parë, bombardimet e NATO-s. A ditë jotë, nesër më në mëngjes në ora 5, kanë hyrë ata policia të agja, të në gjatja të fatoni. I kanë plaçkit, ju kanë marrë të holla dhe kanë rrejhë në gjatin. Ditën kur NATO-ja kishte filluar bombardimet mbi Jugosllavi, forcat paramilitare serbe kishin filluar plaçkitjen dhe vrasjen e shqiptarëve të Soarekes me rrethin. Njëri prej caçeve kryesore ishte familja Berisha. Thuhet se akmarrja ndaj kësaj familje ishte më egër, nga shkaku se ajo i kishte lëshuar me qira shtëpinë e vet Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim Evropian. Krejt kanë qenë Soarekës, djemë t'i kanë njoft këta bura ta, me emnat qita. A unë s'ku mujtë mi këqyrë, ftyrë, ku shenë konë. Mrena nuk kanë hynë, vetëm në kanë thonë me dalë jashtë. Kemi dalë gjithë që shenë konë jashtë. Vëtëm bujarin, kunatin, e kanë nalë aty. Në shpi me emën, i kanë thonë ti bujarri këtu, ju tjerë që këni për Shqipëri. Edhe na kemi dalë, kur kemi dalë në rrugë, në asfalt, burat i kanë këty. Krejt burat i kanë këty. Tre janë kanë tantë, buri, dy kunetë, dy këta fatoni dhe në gjati. Me ata unale dhe nana fatonit, Fatimia edhe kunata, kjo liri jeshtë të menigjë. Na tjertë kemi vazhdu rrugën të poshtë. Në qendër zëjtare aty në kanë mbledhë, në kanë rrethu policia edhe në kanë futë një lokal. Aty të në kanë bëshë, kanë dashtë, kanë qujtë me gjithë shka. Aty s'ki pasta një shka në parë. Këtë kemi ra për toke, unë Gramozin e kom pasë, për funin e kom ra për në.